Presidenti i vendit, Gjorgje Ivanov, deri më 9 janar në përputhshmëri me kushtetutën, duhet t'ia jap mandatin partisë me më shumë deputet për formimin e qeverisë. Edhe pse 4 ditë kanë kaluar nga verifikimi i mandateve të deputetëve të rinj në kuvent, nga partitë politike ende nuk ka sinjale për ndonjë marrëveshje apo për sigurimin e shumicës së nevojshme për formimin e qeverisë. Analisti Andrea Stojkovski konsideron se qeveria duhet që sa më shpejt të formohet, sepse Maqedonia si shtet për një periudhë më të gjatë nuk do të mund të funksionoj pa kryeministër dhe pa kabinetin e tij qeveritar. Maqedonia është robërna država, kada shtu institucioni. Maqedonia është shtet i robëruar. Institucionet e së cilës ose nuk funksionojnë ose janë jashtëzakonisht të dobëta, që u janë nënshtruar presioneve, ndikimeve dhe kontrollit. Kështu që për momentin Maqedonisë i nevojitet qeveri politike, e cila ka mandat nga qytetarët dhe nga partitë politike. E njëjta pas mbështetjes në kuvend duhet të zbatojë reforma për çlirimin e shtetit, kthimin e sundimit të drejtës. Duhet të jep garanci për funksionimin e prokurisë publike speciale, sepse zgjidhja për të cilën Ivanovi angazhohet, respektivisht pajtimin e qytetarëve me kriminalët, nuk është zgjidhje për këtë shtet. Njëra nga variantet e mundshme për formimin e qeverisë është që partia e Nikola Gruevskit VMRO-DPMN prapë të shkojë me BDI-n, me çrras do të kishin 61 deputet, saktë sa nevojiten për shumicë në kuvend. E nëse atyre u bashkangjiten edhe 3 deputetët e Aleancës për Shqiptarët dhe 2 deputetët e PDSH-s, atëherë koalicioni do të ishte me stabil me 65 deputet. Nga ana tjetër, LSDM nuk mund të formojë qeveri vetëm me një parti të shqiptarëve, sepse ka 49 deputet. Një nga kombinatorikat është formimi i qeverisë me BDI, duke përfshirë edhe mandatet e televizijës Besa, që fitoi 5 deputet, ose në variant tjetër bashkëngjitja e Aleancës për Shqiptarët, që fitoi 3 deputet. Por edhe PDSH nuk përjashton mundësinë që të përkrah me 2 deputetët e saj koalicionin me LSDM, por pritshmëritë e analistëve për këtë skenar janë të vogla. Mandatori për formimin e qeverisë është i obliguar që në afat prej 20 ditëve ta propozoj përbërjen e qeverisë dhe programin qeveritar ta dorëzojnë në kuvend.